Në deklaratën për media lidhur me operacionin Maranaj dhe arrestimin e 12 personave, drejtori i policisë së Shkodrës u tregua diskret sa i takon vazhdimësisë së operacionit. I pyetur nëse ka pasur një denoncim konkret, Vebi Bushati shpreh se policia ka më shumë se 2 apo 3 muaj që po punon me këtë operacion. Besoj që këtë fenomen e njihni të gjithë në Shkodër dhe policia nuk punon prej 2 apo 3 muajsh, por ka muaj të tërë që ndjek informacionet me vëmendje të veçantë këtë fenomen i cili po shkatron shumë familje biznes. Ndërkohë, i pyetur nëse janë vënë në pranga personat kryesor që mund të quhen edhe si kokat e fajdeve, Bushati shprehet i rezervuar, duke thënë se s'mund të jap më shumë informacione pasi në të kundërt do të mund të dëmtojnë hetimin. Në respekt të këtij hetimi, i cili vazhdon, duhet të na mirë kuptoni që të dhënat e tjera mund të dëmtojnë hetimin. Drejtori i policisë së Shkodrës Vebi Bushati bën me dije se priten akoma të tjera arrestime përveç 12 të parët që janë kryer ditën e enjtë të 14 marsit në qytetin e Shkodrës.